Përshëndetje miqtë të dashur, po takohemi përsëri në misionin ton si në shtëpi. Për vit po marr për forcime. Sa të përcinë? Sa? Ti shoh shumë këtu. A kemi më të mirë u afrojmë në këtë vend? Kemi. Dashur, fisi ka pas përforcimet e ti, por edhe unë i kam disa përforcime për vetën time. Nëstër tëtë në antori, pa fesë Shqipria, aty ka dojë sëtë dhe gjithë arberia. Falënderit që na shikuat dhe mirëmbëjtje.